Flasim për një nga sektorët që konsiderohet jetetik për furnizimin e qytetarëve me ushqime. Është ai i qumshit dhe nën produkteve të tij. Donjaldo Hoxha, që është drejtori i industrisë së punimit të qumshit, është në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Donjaldo, më dëgjon? Po, ju dëgjoj, mirëmbrëma. Ju faleminderit për ftesën. Mirë, ndërkohë jemi në një moment, pauze sepse pati një shkëputje të energjisë elektrike, sikurse ka ndodhur shumë shpesh nëpër Tiranë ditën e sotme. Donjaldo, besoj jemi në lidhje drejt për drejt, më dëgjoni? Po. Jemi rimirëmbrëma një herë. Rimirëmbrëma edhe një herë tjetër. Atëherë, përgjatë gjithë kësaj periudhe kohe kemi folur dhe kemi diskutuar shumë për gjitha motivet që çuan në rritjen në tërësi të çmimeve të produkteve ushqimore. Sot duhet ndalemi të flasim posaçërisht për bulmetin, siç e quajmë ne, që përfshin qumshin dhe gjithë nën produktet e tij. Ka një sinjalizim të raportuar nga monitor se mesi muajit prill do të sjellë një rritje tjetër të çmimeve të qumshit dhe produkteve të tjera, në masën nga 12 deri në 15%. E para ama konfirmon dhe e dyta pse? Atëherë në radhë të parë, jemi përsëri në atë situatën që ne kemi muaj që kemi paralajmëruar. Ne kemi kërkuar që të merren masa si në kuadër të skemave subvencionuese për fermerët shqiptar, ashtu dhe për paketën fiskale apo taksat e reja që ushtuan për gazin, të cilat shkojnë në kundrapesh të situatës së vështirë që ne jemi duke hasur, dhe tashmë ndodhemi përballë faktit që industria e përpunimit të qumshit është detyruar të rikalkuloj kostot e veta dhe të dalë me çmimet e reja në treg. Kostot të cilat janë rritur nga çfarë? Kostot të cilat ka një serë arsye që janë rritur, kryesorja nga to është fakti që tashmë fermerët shqiptare kanë shumë të vështirë të mbijetojnë me këto kosto që janë shtuar atyre në lëndët e para të ushqimit, çka bën që lënda e parë, qumshti, pra që blihet nga ferma, të ketë një çmim më të lartë se sa e ka pasur më parë. Kjo normalisht bën që edhe çmimi i produktit final që shkon te konsumatori të ketë më i lartë se sa më parë. Njëkohësisht shumë e rëndësishme duhet të theksojmë faktin që energjia elektrike për një pjesë të operatorëve të përpunimit të qumshit është trefishuar dhe për një pjesë tjetër është dyfishuar. Pra, pas datës 1 janar, një pjesë e paguan me 22 lek dhe një pjesë me 33 lek. Çka do të thotë që gjitha linjat që ne kemi të përpunimit, të ambalazhimit, paketimit, etiketimit, që punojnë gjitha me energji elektrike dhe frigoriferët tanë në stabilimentet tona, janë kosto të shtuara që shkojnë gati në 300% në krahasime të njëjtin vit më parë. Shumë e rëndësishme duhet përmendin dhe faktin që kaldajat e ngrohjes së qumshit janë gjitha me gaz. Dhe tashmë çmimi i gazit është dyfishuar dhe ka shkuar sot të flasim në 176 lek për kilogram. Kjo bën që përsëri kostot e prodhimit të produktit të shtohen akoma më shumë. Mos flasim pastaj për sektorin e distribucionit, që janë fugona tan frigoriferik, ku nafta dihet tashmë se si është situata e naftës në vendin tonë dhe janë kostot cilat impaktojnë përsëri mbi produktin final. Vetëm një element doja t'ju informoja që ne kemi sot njoftuar nga industria e paketimit, plastika ushqimore, të cilët në janar kanë bërë një rritje prej 51% dhe kanë njoftuar tashmë për një rritje tjetër plus 25%, pra që do të shkojë në 75-76%, sepse dhe atyre u janë shtuar kostot e energjisë elektrike kur bëjmë prodhimin e lëndës paketuse të plastikës ushqimore. Të njëjtën situatë kemi edhe me letrën në prodhim. Dhe gjitha këto kostot të mbledhura bashkë bëjnë të pamundur që ti të mos reflektosh me çmimet e reja në treg për konsumatorin final. Sa mund të jetë përqindja e rritjes? Duhet të theksoj edhe një fakt që gjithë këto muaj, gjitha fabrikat e përpunimit të qumshit kanë bërë maksimumin për të mos patur çmimet e reja për konsumatorin final. Dhe tek kosti dhe tek qumshti, që janë dy produktet bazë, është bërë e mundur kjo gjë. Ndërkohë, tek nën produktet e qumshit, djathit e të tjera, tashmë do të jetë e pamundur që ne të ruajmë çmimet e vjetra dhe do të ketë çmime të reja për këtë pjesë. Nuk di të të them me kosto fikse apo përqindje fikse, sepse çdo kompani bën llogaritë e veta, kostot e veta dhe del me çmimet e veta në treg, por në tërësi kostot janë shtuar, çka e bën të pamundur që kompanitë të mbajnë çmimet që kanë pasur dikur për konsumatorin. E kuptoj. Ndërkohë, më sqaroj edhe një pikë tjetër. Ju keni një shoqat normalisht që konsultojni me njëri tjetrin. Meqense kur u bë rritja e çmimit të karburanteve, po edhe më pas e një pjesë shumë të madhe të ushqimeve, kjo rritje u bë brenda ditës, pra duke sigurisht diçka e organizuar. Më së pak më parë që kompanitë secila bën llogaritë veta dhe çmimet dalin të ndryshme. Sa të drejt jeni në këtë? Pra sa ti ta besojmë realisht ndodh kështu dhe sa shmanget dhe sa shmanget abuzimi në të gjithë këtë? Mund t'ju konfirmoj që ne kompanitë
shoqatës tonë, kanë pasur oscilacione të ndryshme të çmimeve duke filluar nga shtatori i vitit kaluar, domethënë ku kompanitë të caktuara kanë vendosur të rrisin apo të ulin çmime. Ajo është politika e përcaktuar e tyre në treg. Çmimet e sektorit tonë nuk kanë ndryshuar brenda një dite, ato janë çmime që ne kemi muaj, që po themi që ju lutem të ndërhyet si nga qeveria, si me politikat e mbështetjes ndaj fermerit, ashtu dhe me politikat e dhura fiskale për industrinë e përpunimit të qumshit, në mënyrë që ne mos gjendemi përballë këtyre fakteve në të cilat ne jemi sot. E kuptoj, cila do të duhet ishte ndima e qeverisë apo e shtetit Donjaldo? Cila do duhet ishte ndima? Dy kërkesat tona që ne i kemi kërkuar Ministrisë së Bujqësisë, Ministrisë së Financave, Qeverisë Shqiptare, gjitha grupeve komisioneve parlamentare, kanë qenë shumë të thjeshta. Për afrimi maksimal me skema subvencionuese të rajonit dhe konkretisht mbështetje 10 lek për çdo litër qumësht të prodhuar nga fermerët shqiptarë që dorëzohet në pika grumbullimi dhe përpunimi të licencuara. Te rajoni ka vite që e bën, e implementon në mënyrë standarde çdo vit dhe ka dhënë një ndikim shumë të madh. Të kërkuam që ne të implementojë edhe në vendin tonë dhe njëkohësisht ne kemi kërkuar një TVSH 6% në shitje për sektorin e përpunimit të qumshit për të ndaluar rritjen e mëtejshme të çmimeve, të cilën e kemi kërkuar që në periudhat nëntor-dhjetor të vitit të kaluar. Që akciza e gazit për përdorim familjar dhe industri hiqet. Mbetet vetëm ajo për përdorim për automjetet. Të presim kur të dalë zyrtarisht, sepse e njëjta situatë është premtuar që nuk do të vendosë fare në korrik, por në paketën e re fiskale u përcaktua që do të kishte një taksë akcize të re mbi gazin. E kuptoj. Ndërkohë, fermerët dhe prodhuesit e qumshit ndër vitet e fundit kanë pasur disa herë edhe protesta për situatën e tyre. Në këtë situatë të re, të fundit të krijuar, cila ka qenë përgjigjja e Ministrisë Bujqësisë, e qeverisë praktikisht për kërkesat tuaja? Aktualisht ne kemi bërë kërkesa të reja si ndaj Ministrisë së Bujqësisë, Ministrisë së Financave dhe Qeverisë për të bërë një ndryshim më një hershme në sektor, të paktën të arrim të kopjojmë skemat të cilat rajoni ka vite që implementon, ose të ndërmarrim dhe ne masat e më një hershme që mori rajoni në mbrojtje të blegtorisë dhe normalisht dhe sektorëve përpunues agropërpunues në vijim. Por deri tashmë nuk kemi asnjë përgjigje prej tyre dhe deri tani masat nuk kemi asnjë masë të ndërmarrë për fat keq dhe kjo sjell situatën në cilën ndodhemi dhe po diskutojmë sot. Për këto rritje të çmimeve që janë duke na u afruar. Cila është diferenca mes produkteve shqiptare, që natyrisht ne i preferojmë të gjithë, sepse jemi rritur, jemi mësuar me to, pavarësisht se jo të gjitha kompanitë servirin të njëjtën cilësi, me produktet që vinë nga jashtë, që vinë nga importi. Ka diferencë shumë të madhe në çmim dhe sa rrezikon tregu që të mbizotrojë produkti huaj? Në momentin që ne nuk vendosemi në kushte të barabarta si industri përpunimi me kolegët tanë në rajon, atëherë ne kemi të pamundur të bëhemi konkurus dhe shumë shpejt, ne do ta kemi të pamundur që të arrim të bindim konsumatorin që drejtohet drejt produkteve tona dhe jo drejt produkteve të importit. Për sa kohë ndodhim në këtë krizë të çmimesh, normalisht që nëse produkti i importit vjen me çmim më të lirë, atëherë ai do të përzihet nga konsumatori. Prandaj ne i kemi kërkuar qeverisë me ngulm që industrinë e përpunimit të qumshit ta vendosin në të njëjtat kushte të barabarta me kolegët e rajonit dhe atëherë ne të konkurrojmë në këtë treg dhe të kemi mundësi të shfaqim vlerat e vërteta të produktit shqiptar dhe vlerat e vërteta të industrisë së përpunimit shqiptare. Sot industria e përpunimit të qumshit në Shqipëri është në situatën më të keqe të historisë së saj dhe shumë shpejt do të shikoni edhe kompanitë të cilat do të falimentojnë dhe do të dalin nga tregu. Dhe nëse një kompani falimenton dhe del nga tregu e ka të pamundur të rikthehet përsëri në pozicionin ku ishte. Dhe falimenti një kompanie do të thotë punojnë si nuk janë më në punë, fermerët cilët tashmë duhet gjejnë linja të reja për të çuar produktin e tyre pa prizet një zinxhir i tërë që ka vite që është ndërtuar mes blegtorëve, fermerëve, industrisë së përpunimit dhe konsumatorëve në përmarkete dhe supermarkete. E kuptoj. Donjaldo, meqense jemi në këtë lidhje drejt për drejt, dua të prek edhe një pjesë tjetër që ne konsumatorëve na shqetëson shumë. Pjesa e sigurisë. Sidomos tek bulmeti. Shumë e rëndësishme. Të diashme të kosit e gjarë. Ta filloj me një shifër e cila duhet na trëmit gjithve, vetëm 11% e sektorit e qumshit të prodhuar në vendin tonë kalon në përgjegjësi përpunimi, pra fabrika të licencuara, ose cilat janë nën kontroll nga AKU-ja apo instancat e tjera të shtetit shqiptar. Vetëm 11% e qumshit, po pjesa tjetër? Vetëm 11%, vetëm 11%. Pra, fabrikat që ne përfaqësojmë bashkë me fabrikat e tjera që janë të licencuara arrin të përpunojnë vetëm 11%. 89% është e gjitha në informalitet. Këtu është e nevojshme ndëhyrja emergjente e qeverisë shqiptare, sepse cënohet mirat parë siguria ushqimore dhe gjithashtu cënohen gjitha ato
taksa të cilat nëse do të mblidheshin nga qeveria shqiptare do të bënin të mundur që të rritej buxheti për të subvencionuar fermerët, për të ulur kostot e tyre, çka do sillte edhe çmime më të lira për produktin final të konsumatorit në treg. E kuptoj. Pra pjesa tjetër e produkteve që njerëzit konsumojnë, që është jashtë këtyre implanteve, jashtë këtyre fabrikave, është e pasigurt apo jo? Pra nuk di se çfarë ndodh konkretisht. Unë i ftoj të gjithë konsumatorët që çdo produkt që blejnë të kërkojnë etiketën, që të mësojnë ku është prodhuar ai produkt, të shohin me çfarë është prodhuar ai produkt dhe fabrikat e industrisë për punimin të qumshit, veçanërisht shoqatat që ne përfaqësojmë, kanë një cikël të kontrolluar nga ferma deri tek produkti final. Ndërkohë, qumshti i rrugës apo blerja e produkteve të qumshit dhe në produkteve të tij nga bazhet paliqenësuara apo nga bazhet sezonale rrezikon në mënyrë të frikshme shëndetin e çdo konsumatori shqiptar dhe familjarëve të tyre. Nëpërmjet jush gjej mundësinë që të bëj ftesën të gjithëve që për çdo produkt të interesohen ku është prodhuar, kush e ka prodhuar dhe a është i licencuar apo jo ai që. Nga analiza të bëra, që të mos merremi me emra kompanisë, sepse normalisht nuk mund të përmende, nuk është normale, ka patur dyshime dhe pikpyetje të mëdha për sigurinë e produkteve që serviren. Ne flasim për kompani të mëdha. Janë gjetur fekale, janë gjetur baktere në analizat e bëra. Gjitha kompanitë janë të licencuara, janë në kontroll dhe monitorim nga instancat shtetërore, në radhë parë nga AKU-ja, pastaj edhe nga inspektoratet të tjera që kryejnë proceset e tyre përkatëse në përputhje me ligjin. Ajo që ne kemi mundësi në një fabrik apo një stabilment që është i licencuar, është gjurmëshmëria, të cilat jep mundësinë që kur një produkt nuk ka cilësinë, standardin e duhur në treg, ti ke mundësi ta tërheqësh. Ndërkohë, nëpër kompani, po i quajmë kompani, po ata operatorë ekonomik apo kompani nuk mund të quajmë, pra këta që jetojnë totalisht në informalitet, nuk kanë jo vetëm gjurmëshmëri, po nuk garantojnë dhe nuk janë pjesë e kontrollit, sepse AKU-ja dhe instancat e tjera kontrollojnë vetëm kompanitë e licencuara për këtë pjesë. Pra një kompani e licencuar të bën të mundur të tërheqësh produktin nga tregu, sepse garanton gjurmëshmërinë dhe është pjesë e instancave të kontrollit, AKU-ja apo instancat e tjera. Ndërkohë një kompani që lundron informalitet është jashtë çdo lloj kontrolli dhe ajo është 2 fish, 3 fish dhe 5 fish një cënim i sigurisë ushqimore dhe pasaj dhe i sigurisë kontare, se shëndeti njerëzve lidhet ngushtë me sigurinë. Për ta mbyllur, çmime do të rriten, thoni ju, sepse kostot janë të tilla, në një pyetje bëjnë gjithë qytetarët, mirë çmimet po rriten. Në momentin që do mbaroj kjo situatë krize, pra që situata do të ndryshoj, a do të ulen këto çmime? Pra është ky lloj mirë kuptimi i këtyre kompanive që të jenë të ndershme me konsumatorin? Në momentin që kostot e prodhimit të një produkti do të ulen, unë radhë parë si konsumator dhe pastaj si përfaqësues i shoqatës industrisë për punimin e qumshit, patjetër do të ketë reflektime përkatëse në çmimet e produkteve finale. Por ajo që na trëm ne është fakti që nëse vjet fabrikat prodhonin me 11 lekë për kilovat energji elektrike, sot prodhojnë me 33 apo me 22. A do të ketë kthim pas në këtë, gjithë e urojmë. Gjithë duam të shkojmë në kostot e mëparshme ku ishim dhe gjithë duam që të gjendemi sa më afër konsumatorit dhe klientëve tan me çmimet më të favorshme të mundshme. Dhe gjithë duam që gjitha marketet dhe supermarketet ku jemi të jenë vetëm me produkte shqiptare nga fermerët shqiptar. E shpresojmë dhe kemi muaj që kemi insistuar që të bëjmë politika për të arritur këtu, por deri tani ju e shihni se çfarë gjendje ndodhemi. Faleminderit për këtë lidhje drejt për drejtë dhe për këtë bisedë. Isha me Donjaldo Hoxhën. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.